Një sfidë e njohur për NATO-n janë trupat ruse të cilat në fillim të këtij muaji kryen stërvitjen në Krime, pjesë e Ukrainës aneksuar me forcë nga Rusia në 2014. Presidenti i Ukrainës thotë se ka vetëm një zgjidhje për të ndalur agresionin rus, ajo që vendi i tij bashkohet NATO-s. Kan kaluar 72 vite që kur aleatat perëndimor në shkruan traktatin e Washingtonit në vitin 1949, bazuar në parimin e vetëmbrojtjes kolektive. Rusia mbetet sfida më e madhe për aleancën, thot analisti Jonathan Isle. We have a Russia which is not only willing to use force in order to threaten. Ne kemi një Rusi e cila jo vetëm që është e gatshme të përdorë forcën për të kërcënuar vendet europiane, por që në të vërtetë ka përdorur forcën dhe ka aneksuar me forcë një pjesë të një territori që i përket një vendi tjetër, më pak se 10 vite më parë. Kjo nënvizon rëndësinë e NATO si një strukturë sigurie në Europë. Centrality of NATO as a security structure in Europe. NATO vazhdon të rritet. Maqedonia e Veriut u bashkua aleancës në mars të vitit 2020. Bosnia-Hercegovina është një kandidat zyrtar, ndërsa Ukraina dhe Gjurgjia dy vende që synojnë antarësimin. Ndërkohë, presidenti amerikan Joe Biden ka rikonfirmuar angazhimin e Shteteve të Bashkuara ndaj kësaj organizate. Paraardhësi i tij Donald Trump e quajti dikur NATO-n të vjetëruar, gjë që shkaktoi tronditje mes vendeve të aleancës transatlantike. The arrival of Ardhja e presidentit Biden në shtëpinë e Bardh fshiu menjëherë të gjitha dyshimet. Analistja Simona Sor thotë se presidenti Biden po bën presion që NATO të përballet me kërcënimet e tjera strategjike. Climate change cooperation as it pertains to security and defense, but even more. Bashkëpunimi me ndryshimet klimatike, pasi ka të bëjë me sigurinë dhe mbrojtjen, por edhe më gjërë se kjo, teknologjia, një qasje e re ndaj Rusisë dhe Kinës, një qasje e re rreth asaj se si duhet mbështetur dhe mbrojtur demokracia nga dezinformimi, si dhe ndaj fushatave që synojnë ta minojnë atë. NATO përballet me sfida të shumta, përfshirë dhunën e vazhdueshme në Afganistan. Sulmet e vazhdueshme po i ndërlikojnë përpjekjet për të dhënë fund misionit gati 20 vjeçar të NATO-s. Gjithashtu vazhdojnë të zihen tensionet e brendshme, kryesisht mbi shpenzimet lidhur me mbrojtjen. Më shumë se 90% e popullatës Bashkimit Evropian jeton në një vend anëtar të NATO-s, por vetëm 20% e shpenzimeve të NATO-s për mbrojtjen vijnë nga vendet që janë anëtare të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian. Shtetet e Bashkuara ka të ngjarë të vazhdojnë të ushtrojnë presion ndaj vendeve anëtare të Bashkimit Evropian për të shpenzuar për mbrojtjen 2% prodhimit të brendshëm bruto, një objektiv për cilin ato arranë dakord në samitin e NATO-s të vitit 2014 të mbajtur në Wales. Presidenti Biden ishte një nga arkitektët e angazhimit të dhënë në Wales. Ndaj në këtë kuptim, ai është shumë i lidhur me idenë se europianët duhet vazhdojnë të investojnë më shumë në mbrojtjen e tyre. Ndërkohë Turqia ka blerë një sistem rus të mbrojtjes nga raketat, gjë që ka zhgënjur aleatët e NATO-s. Edhe Turqia nuk beson se do të jetë më mirë jashtë NATO-s se sa brenda saj. Pavarësisht tensioneve, NATO vazhdon të mbetet themeli i sigurisë europiane, ndërsa aleanca po hyn në vitin e 73 që prej themelimit të saj.